Klubi handbollistik Jehona Gustivar në patronazhin e kryetarit të komunës Arben Taravari gjatë ditës së djeshme organizoi turne në handboll për gjenerata të reja, ku morën pjesë 7 ekipe nga qytete dhe etni të ndryshme të vendit. Lojrat filluan nga ora 9 e mëngjesit për të vijuar deri në orën 18 në sallën sportive Rinia, ndërsa hapjen solemne bëri kryetari i komunës së Gustivarit Arben Taravari. Gjatë fjalimit të tij përshëndetës, Taravari mes tjerë shpotencoi se mënyra më e mirë për t'i prevenuar dukurit devijante tek rinia është pikërisht sporti. Andaj komuna e Gustivarit ka bërë përpjekje serioze për të rritur buxhetin në këtë sferë, me qëllim që jeta sportive në këtë qytet të begatohet sa më shumë. Ju e dini se si komuna e Gustivarit jemi mundu të rrisim buxhetin për sport aq sa kemi mund, është 2-3 fish më shumë se sa që ka qenë para 2-3 vjeç. Një prej aktiviteteve të cilët i morëm ishte aktivizimi i klubit handbollistik Jehona dhe ato sot organizojnë një garë në handboll ndërmjet klubeve të qyteteve të ndryshme, pjesëmarrës të etnive të ndryshëm dhe mendoj se ka një atmosferë, një klim shumë pozitive në sallë. Me këtë i motivojmë sa më shumë të ri të ushtrojnë dhe të jenë pjesë e klubeve ekzistuese në Gostivar, edhe futbollit, edhe basketit, edhe handbollit, edhe shahut. Nuk ka mënyrë më të mirë për të prevenu gjendjet devijante në shoqëri se sa me sport. Uroj që ky event, kjo ngjarje të mbetet tradicionale në komunën tonë. Ndërkaq Faris Elmani, trajner i klubit handbollistik Jehona, e falenderoi kryetarin e komunës për përkrahjen, ndërsa theksoi se në këtë organizim fituesi janë të gjithë pjesëmarrësit dhe në veçantë qyteti i Gostivarit si organizator. Ne në këtë turnir normal se fituesi janë gjithë, ma shumë qyteti i Gostivarit, normal ne për atë arsye edhe organizuam këtë turnir dhe ka dosh probleme, normal se aty fitimi për hera ajo stimuli është fitoria për kupën që do të merret pjesë. Për kraje kryetarit është shumë e madhe, normal se veç e prezentoja i se dhe djetë tradicional, për ne është një pasuri e madhe, normal se fëmija me këtë, jo se morin pjesë në këtë për të fitu, për morin edhe shoshni sa më të madhe, dhe besoj se këtu fitoj Gostivari. Rezultatet e këtij turneu janë me savion. Nga grup moshat 2004-2005 vajza, vendin e pare fitoi klubi handbollit Struzhanka nga Struga, vendin e dytë Lihnit nga Ohri dhe vendin e tretë Gjorçe Petrov nga Shkupi. Nga grup moshat më të reja 2006-2007, po ashtu vajza, vendin e pare mori klubi handbollit Lihnit nga Ohri, vendin e dytë Jehona e Gostivarit dhe vendin e tretë Gjorçe Petrov nga Shkupi. Kurse të grup moshat 2006-2007 meshkuj, vendin e pare mori klubi handbollistik Gjorçe Petrov Shkup, vendi i dytë i takoi Jehonës së Gostivarit dhe vendi i tretë klubit të handbollit Ohri nga Ohri. Nga grup moshat më të vegjël 2009-2010, vendin e pare mori Vardar Sedmerek nga Ohri dhe vendin e dytë klubi handbollit Jehona nga Gostivari. Ky turne në handball vjen në kuadër të aktiviteteve për shënimin e 23 vjetorit ditës së komunës. Me këtë rast, krahas kupave për fituesit, mirënjohje u ndan për të gjithë ata që ndihmuan këtë organizim, përfshirë këtu edhe kryetarin e komunës së Gostivarit Arben Taravari, që organizatorët e konsiderojnë për më meritor për çdo mirënjohje. Kujtojmë se manifestimit qendror për shënimin e ditës së komunës i kanë paraprirë një sër aktivitetesh nga të gjitha lëmijët dhe ndërto edhe turneu në handball që organizoi klubi handbollistik Jehona në Gostivar në patronazhin e kryetarit të komunës Arben Taravari.